16 kilometër rrugë në Torovic kanë nxjerr banorët e kësaj njësie vendore në protest përpara bashkisë së Lezhës për më shumë se 2 orë. Protestuesit shprehen se politika i ka mashtruar dhe i ka diskriminuar duke i lënë jashtë çdo investimi. Të irrituar nga mungesa e vëmendjes prej të gjitha forcave politike, ata shprehen se do të bojkotojnë zgjedhjet e qershorit, si dhe do të bllokojnë rrugën nacionale Lezhë-Shkodër në rast se kërkesat e tyre nuk merren parasysh. Rikonstruksioni i rrugës, bonifikimi i tokës, dëmshpërblimi nga përmbytjet, strukturimi i energjisë elektrike janë disa nga kërkesat e këtij komuniteti. Kërkojmë rrugën, 1. Kërkojmë bonifikimin e tokës, 2. Kërkojmë dëmshpërblimin e tokës në shtetet vendimi 329 Këshilli i Ministrat për emergjencën civile në Republikën Shqipërisë që kanë dhënë fondet. 4. Strukturimin e linjës elektrike 5. Kemi qytetarë si çdo banor njësisë e bashkisë Qarku Lezhë. Ky është motivi i protestës. Jemi të diskriminuar, politikisht, ekonomikisht, e ngona sociale. Ne të Rovicën ne kanë lënë më mirë me thonë dërë tërit. Rruga që përfaqet zezë, nuk ka makinë si hinë të vetëm zitorat. Kanalet nuk jonë bo në fush, millet prolimi nuk korret. Vinë dhe përfushata kërkojnë vodat, gjo nuk bëjnë. Premtojnë, zbojnë asisen. Do blokojmë autostratën, edhe në vëdime nuk shkon kush. Asi njeri. Zdo vitë, zdo fushatë që vine na premtojnë dhe as kush nuk e zbatën. As nuk në shepër. 4 vite nuk vjen kush me na po. Aj, merë votat, ikë mund vetë. Edhe as kush. Dhe shkoni këtë vitë nuk interesojnë? Jo, me këtë situacinë asot për sot jo. 26 vitë vetëm në kanë mashtru. Për 26 vjetë këna votu për luksin e këtyre që janë kariga, sot e ata që të të vinë mëtë, sepse në ka humë besimi. Ashtë tërpë fëmija im dhe fëmija i fëmijës me bërtit, yra herdhën dritat, yra shihe makinen, ashtë tërpë, jetojmë në mesjetë. Deputetja Partisë Demokratike, Duma, patarë të kampi edhe u habit, si mund jetoni këtu, tha të kampi, me këto kushte si jeni. Po, në shado kushte vazhdojnë me ardhë gjithmonë, që është këthy e demokracia, shado kushte kemë, jo më të mira. Pra, si partia demokratike, ashtu edhe partia socialiste. Po, nuk është e drejtë kjo punë, me popullin më utalë. Asë njeri nuk ka fëtyrë me ardhë në Tërëvicë me kërkue voda në Tërëvicë, se asë një nuk se ka një më popullin në Tërëvicë, asë një, veç kundër Tërëvicë. U bëjmë thirrje gjithë partive, subjekteve politike që mos dvinë hiç në Ballëtrandaj. Nuk do votojmë, nuk duam gjë as për shtetit, as në senat shtetit. Jena këtë bllokuam. Kur është puna më në orë, ne na vinë edhe na puthin bile zotnit, masanej na myllin me dorë rënë dhe ikin. Kjo nuk është hera e parë që banorët e Torovicës kërkojnë rikonstruksionin e rrugës, e cila ju është premtuar në çdo fushatë elektorale, e megjithatë, heshtja është e vetmja përgjigje që kanë marrë. Ndaj ata, kërcënojnë dhe me bojkotim të zgjedhjeve të qershorit. Bashkia e Lezhës ka paraqitur pranë qeverisë një projekt për rrugën e Torovicës, por që ende nuk ka marrë dritën jeshile për të zbatuar.